në thelb nuk ka persona të cilët janë profesionist në këtë fushë, pra nuk janë vrasës me pagesë, nuk e kanë menduar mirë atentatin, kanë qenë thjesht të si mund të them, të pakujdesshëm në atë moment që kanë kryer atentatin. Është një atentat i menduar aty për aty, jo një atentat i menduar kohë më parë. Po pse, çfarë të bën të mendosh? Se ata dogjën dhe automjetin, dhe ku djegin automjetin i bjen që Shiko, ne kemi atë skemën e zakonshme. Automjeti sot ka filluar të digjet edhe kur ti bën një vjedhje shtëpie. Sepse për shkak se në momentin aty ku kaloi, automjeti ka kamera. Dhe duke qenë se e gjithë Shqipëria tashmë po shkon drejt një digitalizimi të plot, digitalizimi e them jo nga ana shtetërore, por nga banesat private. Pra ti nuk i shpëton dot mbulimit qoftë edhe të një kamera. Jo vetëm që ti nuk e ke në mendje për të kuptuar, nuk arrin dot të marrësh informacion se ku ndodhen të gjitha kamerat në një fshat, në një lokalitet. Në Tiranë nuk bëhet fjalë, në Tiranë është, nuk e di, domethënë, në çdo centimetër katror je i kontrolluar, ka një kamera që të drejton, përveç se ndonjë fshat të thellë të Tiranës, po edhe aty mendoj që ka një sistem sigurie nëpër banesa, nëpër subjekte tregtare. Kështu që është e detyrueshme dhe tashmë edhe ata që kryejnë një krim më të lehtë se ky, jo një tentativë vrasje. Edhe ata e djegin automjetin për të siguruar. Pjesa që ata kanë qenë të nëcituar është se automjetit dhe armët që janë gjetur në automjet nuk janë djegur pothuajse të gjitha, kështu që është përftuar një provë shkencore dhe letë shpresojmë që laboratori do nxjerrë një rezultat shumë të shpejt.